I Bashkimi Evropian nuk duhet rregull në shtetet anëtare. Vërtet është një bashkim monetar, ka parimet e veta, por ama për problemet themelore duhet një mirë kuptim. Sepse janë jo pak po 50 anëtare të Bashkimit Evropian që nuk e njohin Kosovën. A dhe kjo munges, jo vetëm për mendimin tim është anomali, por është edhe frymëzuese për politikanët serb, për politikanët rus. Pra, po të shikojmë, Lavrovi, shpesher, një më dy dhe përmend Kosovën. E nuk me ndërë që përmend si monedë shkëmimi, apo si fakt historik. Mund të jenë dyja.